Shiut se ka pasur pasere rreshtje 20 minutëshe që mund prishnin atë problemin. Ishte një qenë aty që lehte përpara se sa të fillonin hymnet. Mirë po, mbas këndimit hymneve dhe qeni nuk lehu më. Çka mbas e jep një mesazh për të ngjashmit e tij në botën e njerëzve që kërkojnë të fusin vazhdimisht xixa mes nesh. Një knejsi e veçantë, edhe pse pak kush e beson kur ne them që kur ne takohemi kemi një sinergji të plotë edhe qeshim jo pak. Kjo është e rëndësishme. Vendosja ka marrë qeverinë, këto gërmat këtu janë zvogluar, besoj për kursim letra. Por, sepse është tani më fakt i njohur që vendosja është një forcë qeverisë shumë e kujdesshme për shpenzimet buxhetore. A mund të bërë një pyetje unë se kjo fjalia do të kemi disa lehtësira më fut anktin se imagjinoj veten në makinë duke pritë ato lehtësirat. Mund ta dim nga ju se si do kalohet kufiri në korrik edhe ngushtë? Kjo është, çajnë këto disa lehtësira, se këtu bëhet fjalë që kur shkon njeriu për andej që shkon për plazh, aty të mos ndaloj. Kjo është ideja. Tash këto disa lehtësira, çfarë do të thonë? Nëse mundem. Po. Radhës herës fundit, kur isha në Shqipëri, para ca ditësh, polici kufitar në Vërmic më uroi udhë të mbarë. A mund t'ja u kurseni dhe këtë urim qytetarëve dhe ata kur kalojnë të mos kenë policë fare aty që t'i kurojnë edhe të ketë thjesht ndalime të rastishme për çdo 500 makina, po themi? Mund të ndodhi kjo, apo është e pa mund? Duhet pak edhe një policë që t'i shofi dhe t'i thotë mirë se erdhët. E zgjidhni vetë se besoj që kur, por besoj që kur flas unë, jo, nuk i duhet ja marr, sepse i takon, e kemi ndryshu. Albini ja jep të parëve atyre që kanë ardhur nga Shqipëria, unë ja jep të parëve atyre që kemi gjetur në Prishtinë. Kështu që mos u nxito t'ja marrësh kolegës, sepse tregon atë që kemi thënë gjithmonë. Sa më shumë gra, aq më mirë për vendin, po aq më keq për gratë. Shpresoj mos ngelet hatri as kujt, po ka një kështu entuziazëm të madh për bashkëpunim me Liburnin. Nuk e di a është rezultati i faktit që janë dy ministre me të cilat Liburni ka gjetë mënyrën se si të maksimizojë rezultatin, apo është në një gjë tjetër, po besoj Liburn në drekën e punës ti do të ndash të përvojë edhe me kolegët e tjerë, sepse ka shumë frustrim nga gjithë tjerët që pse nuk kemi dhe ne Liburnin për bashkëpunim. Kështu që i Liburn tani do kesh tre gra me të cilat do bashkëpunosh, edhe një koleg nga qeveria e Kosovës, kështu i bëni pesë, po ti do jesh koordinatori që të kemi sukses plot në këtë punë.